Shumë persona në Shqipëri nuk po e marrin seriozisht luftën e tretë botërore, por duke se zhvillimet ekstremiste mes Iranit dhe Izraelit kanë sjell pasojat e qeveria jonë. Edhe pse mund të duket e pabesueshme, por është e vërtet. Ministria e Mbrojtjes ka rikthyer ligjin e ushtrisë detyruar në Shqipëri. Çdo i ri pas moshës 18 vjeçare e ka të detyrueshme për të ushtruar praktikën e ushtarit në kampin përgatitor. Pritet me interes se si do mirëpres popullion këtë vendim. Periudha e fundit ku një masë e tillë është ndërmarrë përkohë me etapën e komunizmit. Po ju, a jeni dakord që ligji i ushtrisë të vijë sërish në zbatim, ku pretendohet që ketë më shumë ushtar dhe një komb të përgatitur për t'i bërë ballë armikut? Presim komentet tuaja. Vlen të përmendim se pjesë dërmuese e vendeve nazi e kanë të detyruar ushtrinë. Mjafton të përmendim rastin e futbollistit të Tottenham, Heung-min Son, i cili, edhe pse është lojtar profesionist, nuk u bë asnjë lëshim nga Korea e Jugut.